Që të u tha, se zdoj ke meni një herë, që të u tha, ani tha qaj, ja tha se ty, bes kam qabaj. A qaj e gjoll, a dhe më këmë banane? Mm. Ishtë cukë shumë është e rinë, se nuk është mirë, që orë në pasero, ishtë mos ishtë të se. Ma falë në pivë. Këtë, ditë le. Po më si trego kërkoj që e mbjen mërë. Jo, jo, unë shumë që të një të kam. Ti e din që babi është të pas me punu, edhe unë të ashtë do me punu me ndihmë në familjes. E di, po më si alë veti për ty, e ta është jesë mu. Dhe ty ra me t'i jep, më të nëjësër hajde. Fotin tënë, sa jëmë gjallë e martabë. A bre nëmë, po ko vaktë? Detë që më ka nikë. Ja, që ka ke po hajrë të nëmë e më për martesës? O, zë që fa më gjenje, po pëse së fëshkoj me nëmë? Jo, gjallë jam, pritë. Edhe pak, se vje kua, që kena më bo bashkë. Që që për i zotët, që kena gjitë. Se shpitone, po bashkë këndesht me dvejt kushive dhe malës është me ditë nëse banë, se veç janë në të di e më shumë në një, në di për ti.